Të nderuar qytetar, po vijojmë sot bërjen publike të kërkesave drejtuar prokurorisë së posaçme dhe kreut të saj Altin Dumani në lidhje me mega aferat korruptive dhe hajduturin e grupit të strukturuar kriminal në Bashkinë Tiranë, kryesuar nga Erjon Veliaj. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, në cilësinë e kallëzuesit të dosjes së incineratorit Tiranë, i ka kërkuar informacion drejtuesit të SPAK Altin Dumani për sa më poshtë vijon. 1. A janë lëshuar masa të reja arresti gjatë muajit korrik 2024? 2. A është regjistruar nga ju kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj në regjistrin e njoftimeve të veprave penale? 3. A është vlerësuar nga ju studimi i depozituar i IFC-s pasi ishte argumentimi i përdorur nga Erjon Veliaj për fillimin e procedurave për dhënien me koncension të trajtimit të mbetjeve? 4. A keni kryer ju një analizë financiare se si u rritën kostot me tre fish nga studimi i propozuar i IFC-s? 5. A keni kërkuar informacion mbi kompanitë që shtetasit Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto kanë regjistruar në Bullgari, në Malt, në Zimbabwe, Qipro e tjerë? 6. A janë vlerësuar nga ju dokumentacioni i dërguar nga Partia Demokratike për njësin e zbatimit të projektit të nshkurt një zëpën? 7. A është vlerësuar nga ju marveshja e lidhur midis Bashkisë Tiranë, Inspektoriatit Mjedisit dhe kompanisë IEBV, SPV, SHPK për menaxhimin e biznesit të dherave? 8. Apo verifikohen nga ju të dhënat që ju kemi vënë në dispozicion për kompani të cilat me urdhër të Bashkisë Tiranë nuk paguajnë për depozitimin e dherave? 9. Apo kryeni ju një analizë të detajuar se sa kompani të pajisura me leje ndërtimi kanë depozituar dherat në lanfillin e Sharrës? Sa prej tyre kanë kryer pagesat në vlera monetare e sa me metër katror ndërtimi? Dhe 10. A keni marrë masa për sekuestrimin e këtyre aseteve? Disa kontrata kleringu ua kemi vënë në dispozicion për subjektin ITS-SHPK dhe ende nuk ka asnjë veprim për të parandaluar tjetërsimin e tyreve. Të nderuar qytetar, Partia Demokratike nga viti 2020 e ndihim ka depozituar vazhdimisht prova dhe fakte në prokurinë e posaçme, jo vetëm për shkeljet e kryera gjatë miratimit të këtij koncensioni, por edhe për mungesën e monitorimit të kontratës përmes dështimit të qëllimshëm të njësisë së zbatimit të projektit për të vjedhur dhe zhdukur parat. Por mbi të gjitha, kemi depozituar në SPAK provat se ku ndodhen parat e vjedhura të shqiptarve. Shifra qesharake prej 20 milion euro e faktuar deri më sot nga SPAK nuk është as SPAK e vërteta e kësaj vjedhje. Dhe mbi të gjitha, kjo shifër shërben si amnistie plot e SPAK-ut për kreun e grupit të strukturuar kriminal në Bashkinë Tiranë, Erjon Veliajn. Ne do të presim përgjigjen e SPAK-ut e më pas do të dërgojmë dokumenta të tjera në lidhje me kompanit e zbuluara Rishtazi në këtë mega aferë. Nëse SPAK nuk ka vullnet të hetoj hajduturin e Bashkisë Tiranë, garantojmë qytetarët se Partia Demokratike, unë personalisht dhe grupi ekspertëve pranë PD-s, jemi më të vendosur se kurrë për të zbardhur deri në fund këto dy mega vjedhje të kryera nga Erjon Veliaj, atë me inceneratorin fantazm të Tiranës dhe vjedhjen tjetër me bandën 5D. Ne nuk do të ndalemi në faktimin e vjedhjeve dhe abuzimit me taksat e qytetarëve, si dhe me luftën tonë kundër korrupsionit që kanë bërthyer prej fyti Bashkinë Tiranë. Për këtë arsye, ftojmë qytetarët sërish ditën e nesërme, e njëjtë datë 18 korrik, ora 11, të protestojmë kundër kryehajdutit të Tiranës, Erjon Veliaj. O sot, o kur. Ju faleminderit.